Turqi do të ndihmoj jashtëzakonisht sepse ata kanë kaluar në këtë proces. Dhe në fund fare desha të them këtë që kush e njeh sa do pak historinë e transformimit të shëndetësisë në Turqi dhe po marr Turqinë sepse në vende të tjera që janë në pjesën perëndimore të Evropës transformimi ka ndodhur shumë kohë më parë. Po në Turqi që transformimi i përket një periudhe më të afërt. E dini që Turqia përpara 15 vjetësh ka pasur një situatë. Ka pasur një situatë goxha të vështirë të sistemit shëndetësor, ka pasur tire lart e poshtë, ka pasur probleme të mëdha me eficiencën, me transparencën e shërbimit dhe ja ku është sot. Dhe Turqia ka ndjekur pikërisht fazat që kemi ndjekur dhe ne më pas. Fillimisht përmirësimin e infrastrukturës, sepse spitalet tona përpara 7 vitesh e kusur ishin jashtë çdo lloj mundësie për të bërë sot krahasim, pavarësisht se e keqja harrohet shpejt, e mira nuk ka fund asnjëherë. Dhe shumë kush sot flet për spitalet sikur vjen nga hëna ose sikur nuk është fare pjesë e historisë këtij vendi dhe sikur nuk e di se ku kanë qenë spitalet. Kur ne kemi marrë detyrën, ishte një kohë kur nëpër televizor nuk ishte pandemia, por ishin njerëzit që vareshin në kangjëllat e QSUT-s me recetën në dorë dhe ulërinin sepse s'kishte ilaçe. Ishin skenat e njerëzve që shkonin në spital me batanije me vete, me çarçaf me vete. Pra ishte gjendja katastrofike. Dhe në ato kushte, adresimi i parë ishte ripërtritja fizike e spitaleve, krijimi i mundësive fizike për mjekët dhe infermierët të bënin shërbimin. Po unë besoj që nuk është e vështirë për të kujtuar që kur shkoje në spital përpara 7 vitesh, deri përpara 7 vitesh, nuk e njihje dot, nuk e identifikoje dot nga turma se kush ishte pacienti, kush ishte familjari, kush ishte infermieri, kush ishte pastrusi, kush ishte mjeku, ca me bluza, ca pa bluza, ngjyra, lara, pa folur pastaj për ngrohje, pa folur pastaj për pastërti, e me radhe me radhe. Tjetra, ishte gjithë sistemi rreth spitalit, furnizimi me ilaçe. Mos harrojmë që kur ne kemi marrë detyrën, borxhi që shteti i kishte furnizuesve ishte katastrofik. Dhe furnizuesit nuk e furnizonin më shtetin sepse i thoshin na jep lekët. Dhe pa harruar faktin që në furnizime ne kemi gjetur stoqe ilaçesh që ishin blerë kot, ishim nder për qoka, ishim nder me sasi për tej atyre që duheshin për t'i bërë nder njërit e për t'i bërë nder tjetrit. Sot depoja e Parnave në QSUT, e cila deri dje ishte një magazin ordinere, është një depo me frigorifer, me temperatura, me digitalizim, me të gjitha standardet si një depo spitalore në Europë. Dhe natyrisht që unë nuk po them njerëzve që na dëgjojnë, nuk po them asnjë ju këtu që shikoni se sa të lumtur duhet jeni me shëndetësinë që kemi sot, sepse nuk është ende aty ku duhet jetë pa asnjë diskutim, por që ta krahasosh me ku ishte dje, është e pamundur. Dhe pse duhet krahasimi? Krahasimi duhet për shëndetësinë dhe për të gjitha, për një arsye shumë thjesht. Po nuk e dite, po nuk e kujtove, po nuk e patë parasysh nga e nisur, s'ka shans që të arrish aty ku do, është e pamundur. Ka shumë më tepër mundësi që të rregullohesh rreth vetes e të kthehesh prapë në pikën e nisjes.